Kërsh makina ku ne ishim nisë për shkua në tropoj. Dhe universi zoti nga ka dashur që ne të një gjallë. Wow! Sërë govë u Ermali! U Ermali! Falte e jemi gjallë. Për gjë s'ka ndonë. Për gjë s'ka ndonë, ta një pëndonë. Si zota e? Eljana. A je lumë të kemi gjallë. Imagino, po të ishim akoma aty brënda të rëndote. Dollëm e shpërfime, erës. Wow. Dhe të më tonë që... Super experience. Ne duhet jetojmë akoma. Ne duhet jetojmë akoma. Wow, këtej ande, këtej. Ja. Aty do kishim qënë ne, po mos kishim qënë robë zotine. Fal energjisë mirë, Ermalia. Wow. Ua, i ku fugoni, u shduk fugoni. Profesor, falte e mi gjallë, ne falin vës në bashkë. Inva në shpëto jetën sot, mos tishtë e inva që në ato shtë e dimi, do kishim vazhdu në. Ua, inva, ne kemi borç jetën. Ua, po tem, ne ishë në autobuz, dhe, ta mam. Ima i shala do vidi qka që ta shpëtoj. Po jes, mojme se kalem doma. Edhe une unë nga domi. Jo, po pjesë se mund të shpëndahet a i zjavi. No, haru me telefoni? No. Qipciona dhe si. Ani e ka vune një, qishtu ti? Po ta një upitove vë? Po ka gjithë nga bënda. Edhe, se që nuk i mori gjëra? Mu dorë telefonin, pasun telefonin në dorë. Oh my god. Jezë, këtu janë. Wow. Oh my god. That was the car where I was in there. That is the car. Yeah, you see. I was inside that car that is burning now. We were a group of special friends going to the mountains. And we were prepared to have a weekend away, so as you can see now, you can have plans until something comes. Ooh, wow. Oh my god, you can make plans until somebody comes and bunch into your face. That is the plan. Oh my god. Wow. What is going on? Jo bërë një qanë të është atë. I know. Yeah, when njerëzit vinë në nivelin high, they are concerned about the environment. Si që atje djeli jonë i bukur. Profesor, si ndihesh në këto momente? Unë ndihem mirë, se të gjithë jemi shëndoshë mirë. Ajo që nuk ka rëndësi atë pasë. Absolutely. Kena shumë nevoj për terapinë të ndërë. Zotën dhe bëjmë një meditim dhe dhe kuptoni që... Temi falenderit që jemi. Zjarri, këna arnë nga zjarri, ja përfundur në zjarë.